Në shtrit grus, unë nanën tem zguzoj as me puth, as me përqafu, as më unë nga ta saj e as me të marë me vetin qytet. As mi ble na i sen qka ka qef, as me fol me ta se gruja don me utranu prej gjelozia. Anonim ju lutem. Përshëndetje, unë jam 25 vjeçar nga Prizreni, po jetoj në Austri me grun, djalin dhe me printe mi. Jam martu që 3 vjet e deri që tash shumë mirë kam kalu me grun. Kur s'kena pas probleme, pos që jena rok ka njëherë para djalin tonin. Problemi është që kohët fundit gruja jam u ndryshu shumë, se njo ma. Shumë është të gjëlozu për nënën tem. Në sytë grus, unë nanën tem zguzoj as me puth, as me përqafu, as më unë nga ta saj e as me të marë me vetin qytet, as mi ble na i sen qka ka qef, as me fol me ta se gruja don me utranu prej gjelozia. Si të mvjen nanën dhom, me më thonë na i sen, kjo vjen masajna veç mos me nalon dytë vetëm. Zdi sa heri kam thonë që unë nanën tem se lëshoj për to. Edhe toka me qelë më bashku, më ka majt në barkë, më ka lindë, më ka rritë në kodë, më të fështira e unë më silë keqë me ta nuk banë. Po pritoj ka njerë më këthy prej pune në banesë, se me njëherë më hanë krytë, pse i fole nanës, pse i përqafe, pse i puthe, pse po banë lavë me ta, ju ka hini farë gjelozie që s'muj me kuptu e s'ka me kuptu asë njëherë. Dere sa që amardë printe mi, të na kur së mleke me thirë në telefon, mi ani zanin se ma nalë ke me njëherë internetin, jalë shoj ke fshisen, kishe po fshi, mas darke, e boj ke tana dit, tana të veç, unë mos me thirë ato në telefon. Tash që është nana në gatë, është edhe mazi, s'ka ditë që s'ma banë zhurëm, pse po ula në gatë nanës, pse po foli me ta, pse po e puthi, po ma banë mu zgudzon me mprek, as me mputhë, se mas je putha ato je i fliqt. Po menon me më kërcnu të më thonë që edhe njëherë ja afrosh asaj, ja e puth, ja e qaf, unë shkoj e kur mo së më she as mu, as fmin e mi. Zdi që fra problemi ka jo, kur pre veti qka ki me ta, po më thot pse unë kur s'jam e para, qysh është ajo? Pse s'jam aqe rëndësishme, qysh është ajo? Donë më më tranu, s'po lodhët për dit të më thonë të më dalu me nejt me nanën teme. Tek e fundit, unë asaj i tutna veç a i djali për mdhimët me lan e mu rrit pa bab veç për qata. Ajo për më thot pse ajo për të dhimët ma shumë se mu, mu s'il keq unë e jo. Po unë tash qka shaj ga njëherë grun pa i nervoze unë nanën s'muj me lan për gru. Zdi qka me ba më ka lodhë psi që kishtë. Më ka largu tonat piban veç mos më afru, unë nanës tem veç mos me pa të mirë, po keq. Kur jam pun, po re nanën tem, tu i thonë, qëfar gjalli ki që po të shanë e po të ofendonë mas shpine, tu i thonë tonat zezat veç me nashty e me na pa keq. Zdi qysh me zgjedh problemin që ka ajo, s'ka mi dema. Unë e kuptoj gruja është gjeloze për femrat huja, po edhe për nanë deri tajo s'kam pa më kur. Pse me gjelozu ajo që unë nanën tem e përqafi, ja e puthi, ja i shprej dashnin, zdi qysh mja shti asaj në kry.